Jom bi Preshevë, kësaj lule të Luginës, kësaj komune krenarie edhe këti qyteti dashurie. Jom shoqë e rinis, e miket moshuarve, e nëzënzve gjimnazit, e puntorve të Moravicës. Jom në krak të popullit, të atyre që i kanë harruar, të atyre që i kanë shfrytzuar, dhe të atyre që spojlojnë të flasi. Djej bashk vuajtin e diskriminimin, si shqiptare, si grua, si preshevare. Jom në mbrojtit punës, puntorit fabrik, të bujkut nar, zejtarit dyqan, të ndërmarsit puntori. Jom kundër padrejtësis, të pushtetit, ndaj qytetarit. Jom kundër harresës luftës sonë të lavdishme, të kontributit pensionistit dhe histori sonë komtare. Unë jom e Preshevë.